Ô, Tchelli, amanhã é ver, que ali já boca me dugo, tá? Pô, velho, não, mas coque de nares. Mas tem que ser hoje, vitim, prepara. Te, diz de baixo. Da Hamburg, te, as já não de polis. Que tu onde mira, mas diz, isso, vamos fazer isso, vejo cabo. E não adianta também ser. Tchau, Jim, tá, tá, Lui. Já chega um minuto, não está Ma kazna me kraje ka dha. Për bes, po. E dish ku da ham bukote? Po, ve. E zho që ke i dila? Po. Që te da ham buk të maer e në kvalitet. Për e kum pas dëshirë të ha buk e gjë. Të kjo? Po. Ta që të të bëhet andra realitet. He, mërë qjeli, mërë qjeli. Praj që i zësë i vizbarda ka? Nuk punojnë besot e dija la? Ha, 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 kum hara, ki. Së të më tek, e? Qëllo tjeli, dhe hash buk, njën sa të vajlish, njën këta. Mua ka të më shparitish, eh? Mëra bëra. E nësi të tash, e në duat fërparoni me haket më njerë, shumë. Ish mu e ke i gajlë. Ani? Po. Se njerë ben rasit i dila, të dhe ish. Së s'pona. E? Gjesh më kona dhe? E shodhish, du se kona pjesën ali ma ta, ha? Që këtë këndije ka, me di që fenomenal. Calët, na u këdije, di calët si rajnë në karegi, nuk mund të të pejke. Gjej nga dje, unë gjesh bagje. Pare, kish të tjesi më buk, i denë se kje bëj. Mërdita. Mërdita. Në marë. Vajnë zefët, ha? Po. Ta është i lomë paltat për jash, ha? Po tha. Ska lidhje, i lomë këta. Si e gjallu? Jo. E, ma hi se va pun të gjithë bëjnë kësha gjaj, ja? Ja. E, që ke jetë të angër të astë? Që fa e të jenë? Mërita. Mërita. A bun me ne jetë? E, që sham. Ta që unë të i hes pak të ndryshet e na. Na, na. Na ma lo, ndryshimet me kada kada. Te i ri, i ri, i ri, e nëmë si te kum kanë kësha. A në gaz dhe më një. Po? Që? E, shumë dëshimë duke. Dhe kesh kujdes për të lidhë. No, ba disa gjenë marja më për ditë bëjmë. Qorë bëngë të avë, ha? E po, në të e dishë, hashkë. Mërë, qafë që të të atajë. Gjashtë të. Si shpurnane me njët? O, oh, falim dhe, falim dhe. A dhe bëjë dhe njëse? E, po, mund mi bëjsh di Coca-Cola një shvepsi, ti gja bëjsh di Coca-Cola një Fanta. Si, di Coca-Cola. A, që do të këtë si. Se, që e dinin e ki, Coca-Cola e rejta shtipjan. Shvepsi, e zvoglonen, mu ma bëjnë atë e atë. A kjo pak i zverë dhe du të nëzaj pak. Për të hangër, qorba, supa, si për ditë? He, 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 që dhe si lorë maso. Për qorba ne e kina me para buke, be. E di që të bësh, te? Te dhe bish mish, loq, këta. Kajt lojet e mishnave, ti përzish, kajt. Për gjosh veta dhe bësh. Të bane në tje? Na, be vlo, në didi ha. Në didi ha, be loq. Ok. Ha? Pa, i marë. Pajtë, be? Katër Coca-Cola, një shfeps, një Fanta. E, gjallë që kënes ka ditë në astallë i pajti që? Lopë e ku që e astallë kam përësajtë. Lje se këto në mishë për gjash veta kam mojë. Psa të venë në qjerë? Lopë e ku që do ditë. Gjifolish me, që i lishti dhe aje gjitha të? Po e dishme gazda i ha. Interesant, që zbon nga ki. Ej, shumë hirsh me ka bo, ha? Po? A ta është mëna një 50.000 euro ka fejtë? Na, be, ma shamë. A ta është? Po. Po, vë nërë, sa janë të drejta, që më shtrejnë njëtë. A sa? A, ku 300 euro një, po këta ka 100... Për të mdhe, lëtë qka? E, kjene shumë fiton. Ja? Me ndohëm, kalëzhe një ditë, 4-5 kilë kafe në ditë i qonë. Po, me ndohë... Po, zëmarë, që e në këtë se digjit e baj një bora? A, e, falim dhe. Me ndohë, 5 kilë kafe më ta një ditë i shesë, po, ka 5 miljarë, e disa bohëm. Jo. 100 pizza, 100 pizza, E di, o, mishi, gjaj, full, kur vajnë ta, studentën, se në utëja e në shtulli jo këndi ma ta. Qa qa, qe për? Po, ka disa atë pres rendë, unë. Ka disa atë, s'ka, s'ka vend, po, gjithë bërë. E në më tha, shumë fituan, shumë. E në ne do të me qirë një. Tu?
A mea pare, să ne bem ne gătom, să ne bem. Duci cu Coca-Cola, Fanta? Coca-Cola. A, mersi, e zver, te ta pak, te bem pak zëshkam. Po. Qa, na, da zëshkam? Faleminder. E ne, qëllote, si tash, njën ta tash, njën ta. Na, të shparitish. Sa s'po? Mu shë veçta. Ue, kishë këtë e njën i pinë dimdhetin kartë. Ja, ja. Për bezë, veç që shku në pak e në hipi prapë tërma. Qa? Faleminder, faleminder. Faleminder. Është në regull? Si be në regull? Po në regull kur da bish mishin dhe jesë kejtë. Hajë më frej. Në shko të ka të kje fërë, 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 fërë. Shaj ma betë e dike se pjatë. Po keni skarë përzime, i keni salatat, gjathin, logumat me rëkrem me gjath. A, që që cili për me? Oke, për gjatë, jam për gjatë. Qa do sjelin? Qa sjelin e rralë ka. Unë shpesh me, kjo anë e për familjarë me super. Se besh, besh me calë, të njësh. Nuk ka calë i tërët, hunë gjithë ka karike. Ajtë bëhë majet, e? Këmi dhe. A më mija kalzoa këtë histori, në skujtë, ha? No, që kegaj. Qa shë, pa e kukëll. Derd boja pak, ha? Gjibësh be? A, pomfrit. Po qajte për të hangër pomfrit, ha? Po që ke bejeta pomfrit, mishë, unë të këmpra mishë tash. Plot ka. Pa, unë i beha mishë, li e pomfritin, funda, ha? Ej. Ne, shenë gjithë, ha? Mishë gjahë është akje. E, okej? Në kështë të hangë, gjithë ditë. Ki mishë i shokështë? Këtë rralë askun se në hashë. Rralë pa askun. Ja pi bikit, se kje ka në bikin e vetë. Ta ozë i bretë. Kjo e dalme së të i rije, pi kurezit. Kurezin lëpën trak, bikin, e në kurezin një marin, e në dirë ki mishë i. E, kje ka një kjellë, pi një bikit cilë. Për atë hamë, unë... Dhe pjasish me pëmfrita, ha, mish? E, qeli u knaqëm, e? Po? Ti gram kështa, si ke hangër? Po? E, që ke jetëm me tosta të e veluaqë. Se me ndrysi jetëm me tosta dhe malë. Kamarjer! Ma që përti me pilaf. Mish, mish, mish. O, rëdhane? Më bërsajet, bëna. Njerë. E, që je? Këtë ma vjetë që ta ka dhëva, skuta. Dhe shkëm e që unë në dhejti. Së zë... A s'ko i pika, dhe shkëm. Jesë në dhe. Në dhejni. Mishë, për dhe ta. Po, dhe shkëm, shkët. A po, që e lindra që mëja, vera. Që e në dhej? Pëllim dhejsh. U bërë të marë. Abe? Ha? Si ha. Ma është djetë. Në budalve. Të ma jërë! Ale, po ma. Pa gesëm? Nuk be, po shtaj. Po, së me vore me dorë. A, nuk, gazë të më tajre, gazë. Që që shaj pjeve? Tre porcija mish, 4 Coca-Cola. Po, gazë da. Pa gesëm? Nuk, to e tajre. Mu? Po. Haqë. A, ma të atleje, e, më. Gjisht të atjesin. Pa dhe me gjemë? O, gazë da, gjibon, gazë da i te, e? Gazë da, po, vetë gazë. E, gazë da. Bukën, e? Perfekt. Falemnderit. Shumë mirë me këtë bukë restoran. Ma e më kujtë kena avat. Çdo dritë ata u kalon shumë për shtëpi. A ke vënë 50.000 euro? Vet. Po çfarë dërgon dhe ta gjithë duhet sa kena. Po na po më interesoj shumë edhe te mishi, shumë më la fitoshën e këta te mishi. Na ta fitoj më, ta gjithë duhet. Ku do? Na vetë të shet pesë gjë nga sa. Shumë atë kanë dorë ta një sek e pat restoranti bagje vjet. Me tradit. Shumë të vend di vetë si ne di. Tash më mish që çama mos kem parë ti pa gjojë. Po ku e dhe me gjallë më ka ndodhë vjetë nga 2-3 vete, e ndëm shohë hongërë, më pajvënë në në fundë s'kishin. E ne? Gjitë vëbone? Pa gjitë vëbësh, ba gjitë vëbësh, 2-3 shpullë e një përzonë, gjitë vëbësh. Vesh me 2-3 shpullë? Qitë i bëjsh, hajë. Një minutë, gazda.
Sen gazza se pare skemi ta dej. Si me lo ki. Oh, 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 jo ma gazza, mos e shoh ani, e kam çat. Futi për jakës. Ah. Gjina robe. Hë? Ai gjisë edhe. O be gazza çu vot. A be ju bon. A o ele ta ju bon. Po ja ja be. Ja ja be gjithë kët burg be hongrën në fund kishin ta paguin bote. Po herë be kan paguin. Po çe kan paguin be kan i çor, kan i çor be nune e paguin i çor. A gjithasht tash tjafte. Po gjem marr be më dukshëm. A be far gjem të marr be far gjem marr hec ka puno hec atë hec. Ej, men mirën shumë, gjina sajli, be. Se dhe i ba me karika, me gjike, se dhe i me gjina sajli, men mirën, men mo. Po paltat? Po lebe paltat ki loki, te paltat e kam. Hej, a me dhe qka një gja? Hmm. Vërtet në ka sajl, në ka raft. A me një mishë kemi hangër për gjej, eh? Po. Po.